És a pac dit do meu nins e me arde te que te. És a pac dit do meu nins e me arde te te. Spatin e rafshit prej kashije shpia. Mbram, andre pash. Ishte ba krep, krep guri, e së më lamet pa. As mund gjitë së mujta. Pak kush e di që un u linda aty një natë dimni në dhëtor. Mes malesh, brini projt akullt, kum lidhen ujt e krojeve. Një drasëm pa të tha nana, të kam dhëndun, mos mu zhytë në uj, e ndërlengata, ju ndrojshë si në vark. Shumë kam ecë e pa, në mendjem kanë mbetë shumë vende, po mali, mali më ka bëjtë, për një copë shpat, atje, ramz mali. Po shumë kam ecë e pa, e mbetën me një shumë vendëm kanë, po mali, mali më ka brejtë për një copë shpatë rëndz mali. Ku shpia s'ka të ndi metë ma s'ka, e ku buza pri pik ujt thahet, ma keqë se shpirti prej zbrazëtije. Tuk e fati jo në trulli jem, me u zhurit mali. Edhe pak e dit e kam e ardhë, i kam dovorë dikun kodër, amanet i pasanun. Djegun iken prej kësaj dynjaje, ma të djegun se trulli që s'lind ma, as pret ma. As qëtë ma, veç mos më nem pse ardhë s'kam ka herë. Jam vëlla mes shtatë motrash e vlazënish, i fundit malkim brezash në këtë trullë. Jam motër ndë shtatë motra e vlazëni, i fundit malkim brezash në këtë trullë. Fare, s'kem medalj ma.